الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا بضل له ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Panderimi të konë Allahu Dhul-Gjelali, cilë në ka bë pjestar të dinit islam, salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhu ve bi familën e tina të pastrët, bi shokët e tina, të rima dhe besnik. Lësë Allahu Dhul-Gjelali në të salavatet, me në lanë edhe neve një pjesë, duke pasë parasyshë se kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedin sallallahu aleyhu ve është i dërgunë i fundit i tina. Vlezër të dashër Këto shka po du mi fol Sot Mas për herë po du a folën, Vetë vetë i tem Masane juve Lusë Allahun dhull gjelal që Nëse dikush gjindet të këto fjal Mësë me u prekë Se nuk e kam për qëllim me prekë kërkan Për e kam për qëllim me këshillu Vetë vetë tem Edhe me këshillu dhe asë ditë e mi Që shpedin e dhe vetë që vera për në vjenë E zakonisht njerëzit verës më nuhën me i bo në gzimet e tinve familjare. Edhe nuk ka gzim matë ma se njerë kur ta martan djalin atë po kur ta përtjel vajzën. Po edhe pse gëzohët në atë majtës, apo në atë fejes, apo në atë darsëm, a i gzim pastaj për ju bohët pelim, E pelim pse po bohët për atë arsye se nuk po i morë mi parasysh disa këshilla të cilat në e kalon për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam. Një apri këtënëve këshillave të cilat për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam në e kalon ashtë këshilla që e kalon kujna Alijut radiallahu anhu. Të cilë në ka pas dhe thë dhëndër qikës ma të vogël tina, e ata të cilët kanë dhanur, e dinë se që shanë dashnija ndaj dhanurve. Për amere sallallahu aleyhi ve sellem, i ka thonë ali, iso ali, po të këshilloj për tre gjona, mos i vono. Puna e përshka nuk duhet të me vonu, kur ti vjen vakti, është namazi. A hini vakti, po, thire e zonit. Edhe Falë, se s'dit ma se ne shka vjen, ma si të thirët e zoni. Edhe na do të të mundomi me praktiku këtë sunet për Ameri sallallahu aleyhu e sallem, ati vakti u bon, ho gjahla nuk e patsos doajen, ama a i bon nuk e kshira e sosi doajen asë sosi, e thirë e zoni, pëse vakti ka hi. E kur të hinë vakti, vonim namazit nuk ka. E dyta qka, E dyta thot kur të bëhet hazër xhenozja. Mundo sa më shpejt me çutë vorrët. Mos e vono. dhe thot avdish njëri po, ai ke pa po, mini herë çon kam njerëzit. Hey, hajde kata ta informojna kush i ka bë drosat, kush i ka bë dokumentat, që fina ka, ka pëthilla me alo xhenozën, edhe mundo sa më shpejt me çutë vorrët. Pse çu shtuna ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këta syje disa vazni të cilët për i shosë që ka nërë për i gurbetit, qatë ditë që ka njësës me shku në gurbet, lev e manet të shpia, e, unë jam në fundu njojës, a ka balon, a s'ka balon, a ka pandemi, a nuk ka pandemi, a muj më ardhë, apo nuk muj më ardhë, nëse dikush vdek, mu më së pritni. Se me ardhën teme, asë së në shtinin gjenet, asë së në nëzërni për i Po qka? Qa to shkajnë ati prezent, sa ma shpetë, le ta kryin do thot procesin e vorrimit. Po mbien shumë ran. Ka dani her po vdek dani musliman i mirë. Edhe Allahu ja ka sjell që namazin e xumajës mi u falën aty na namazi i xhenazës. Aba për shkak që e ka një djalë, ja një çik, ja një motër, ja një vëlla, diku ne janë të prit ata e ka përcen ka kët fadilet madh xumajës për shkak për me prit dikan. Ai vjen ndërsa kanë mujtë për falën 1.500 veta apo 2.000 veta, me më doa për ta, i shkoj për shka, se për se ka marë me pa gjali, ja qika, ja vlavi, ja motra, e ajë e vjen e shef, a e hupën fadiletin vlerën e 2.000 vetave. E ndoshta mesin atin me 2.000 vetave, ashtë ka kur ti thot, Allahut, o Zot, pranoj e ketë robin tanë, o Zot, falë e ketë robin tanë, e për hatër të imanit tina, Allahu vëllëgjëlen, ju me sh Për këtë arsye s'ka të pritme. A Bon? Po, fale vorrase min herë. Edhe e treta, për të cilën po duam të folën, thot kur vajza hin bylik, edhe vjen edhe e lip eshi i vet. E jepë mos e vono. Se si të vonohet, bëhet fitne. E çdo e kena problemin. Shumë vajzat tona po hin bylik, po vinë po i lipin djemë të mirë, apo eshi i mirë, ndërsa për ndi e koqit, e masen kur ta koqitën, po bohën dhe thot felsat, edhe po bohën dhe thot fitne, edhe po bohën probleme. Për këta syrë në ka urnu për nga mirë sëllë Allahu Alehu Sëllë më ka thonë, kur të vjen edhe ta lipë vajzën, një njeri i cili ka din edhe ka ahlak, martoje, si si mërë së ta martojsh, ka mu bo fitne. Duhët njeri ju mu krenu edhe mundi i respektum edhe i ngritur nëse dikush vjen të atroki derën. Edhe thot u ti i filan të kumë zgjithë për mik. Dhe thot Duhët mundi i krenu më ditën e sodit, pse ta shka ardhë vakti, shka vetë për gjenë nuset edhe vetë për gjenë burrat. Nuk po vetët as baba, as vlavi, as prindi, as gjyshi, as kërkush. E nëse ka metë pak një grupë që ka hala e pritin në razilëkin e babës, atër e pra banu baba i mirë. Baba i mirë që është duhet më bo, mas par herë me falë namaz i stikharë. Se nuk ka një punë e vogël kjo. Ashtë në pytje jeta e vajzës tane, apo ashtë në pytje jeta e djali tanë. Masi ta falë namazin e istikharës edhe i lutë Allahum dhul gjelal Edhe i thua zot të e din ku akheri Nëse akheri për mua më ma ban nasib Po nëse nuk akheri Largon me ban, ban nasib, ma nasib dishka shka më e mirë Mas istikharës duhet një konsultim me bo Ku shanë për mu konsultu për këtë gjona? Elhamdla ulema kemi bol Të cilë dhe thot i kanë mësu punë të dinit Edhe din me na ullzu edhe me na tregu të aman mas ulemave kush vinë, mas ulemave vinë plesh të tanë të menë edhe të urtë të cilë mua e kanë ka përci jetën. Ha? Plesht e tanë të meqëm edhe të urtë të cilë kanë ka përci jetën edhe dinë mas mirti me të kshilu. E po është njëherë një, një plakë, shkoj me a vizitu shpi e shpijën një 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 Tha me pas ngu muë E kështë e bo një kuzhin, një salon Edhe një atre u datë gjumit Hiç kur gjo ma shumë Tha nuk dohen Pse? Po një kuzhin për me prega ditushimin Qatë salonin për me nejten O datë e gjumit një për tije Një për djemë, një për qikat U bitis puna A ma tha ti, tha e pas ke bon, tha Që tre pastru se mi pëmor Pala kanë me mujt me ta pastrua për jo E ta është dikush kërë ngonë këtë fjallë këti plakit menqëm, Thot po ndoshta po ma ka zili ja. Ai ka kapërcë e tënë ka pasi sa duhet tyje edhe sa mundesh me gëzu. E joti as çaj është ka ti e, e gëzon. Ama çata shkatit nuk e gëzon edhe po se don badjava pse e ki. Për këtë arsye gëzohu me çata shka e duke e posedu edhe shka e duke ja pa hajrin. Për një shtëpi po kuan pyetje e vladit. Mos folmi do thot për e vladin. Për këtë arsye pra se bepi kryesor, i ndamjës, ku pa ashtë, kur baba nuk po din mi a gjetën eshin e vladit vetë. Dërsa se cili pineve e nje e vladin e vetë mas mirti, edhe e din e vladin vetë se për kam mundët të mukon. E kur don e vladin e vetë me bojë qiftë me dikan shka nuk ka eshë, po nuk shkone jo. Ka me shku një javë, dhe javë, një mujë, dhe mujë, një vjetë, me zorë. A më masë a ne të rëtë pse pëse nuk e ke prega ditë ti për çat lloj njeri ose ai lloj njeri nuk ka për vajzën tonë. Për këtë arsye do thotë duhet mirë me imenu këtë punë. Po e ndëgjoj një ditë një emision të arabëve, edhe ka e ndëgjoj që a thësha shat subhanallah, a munët më ndodhë që kjo punë për një me për nuk munët, a më po ndodhin se halkit nuk i kalzojnë, gjona shka nuk ndodhin. Një anë i Arab, Gje, mirë, për tonë, arabë a gjë, mirë të këtë pikën e fundit, edhe qikën e vete kujna për ebë, për ep një anë i shka është i pasën, shka ka qef më shëtit në gjatë të shmajt, ama nuk po vetë hish a pianitki, a drogirash, a shka është. Mas i martohët, ki shka po banë, po e merë nusën e vete me shku në Francë, me shku e në muin e mjaltit. Edhe kur shkojnë në Francë a gjë, hinë me një hotel të mirë atje, janë ishki be pi, se zanate ka, së një hup të pi për një sahat edhe bëhet pian. Kur bëhet pian, edhe nëse zvet hajt provoj se si ke provu kur qira qysh asht. Edhe ajo pinhet. Kur pinhet e morin ne çojn këta në dhom, nesër sabah kur i dele pimja, lip gruin ku e ka, sa gruaja kërkon. Po elhamdulla tash këto hotelat e mdhaj që kanë ketë janë me kamera, ku hini, ku dul, ku re shofin gruja vete me një sopë qeter, me një shka, me një qafira gje. E pastaj qka, du të me vazhdu jetër, e po vazhdo, jetën pra atër nëse munësh me vazhduhe me gruin të cilën ke morë për me shkuë me quë mujtë mjaltit edhe këthehesht e mas me një nalë e pënistë madhe ishala Allahu Dhuqilal Narun problem i kujna është kjo problem i babës asaj asajna pse se nuk ja ka gjetën qiftin taman e vladit vetë ishala Allahu Dhuqilal Narun për këtë arsyje nëse e morna me ledzu edhe me studiu Kur'anin kina me pas e ka shembuj shembuj të penga mërëve me emën ulul azm, një apitinve Musa a.s. Musa kër i ki pivenit vetë, shkoj në medjen, medjen Allahu dhul Jilal e patlon penga mërë ka shuajbin a.s. Edhe qika të shuajbit, patën shku nshku thot me i dhonë me pi ujë dhenve, por nuk mu ishin mi u dhonë të sa nuk vishin ato që banë me hekën atë rasën e gurit, se e kishin pas mluë pusin me rast gurit. Ama musa që loja ti të pusi, kër i pa po që i popresin të qikat, shka boni e heki rastën, tha letpin dhend uj. Pitën dhend uj, shkon të shpia. Kër shkon të shpia, a i pedin musa, se zakonisht qikat vënohën, se mas më ramti ato i dhjapin dhenve me pi. Tha shka u bënë sot pësërët më heret, o bab tha e pam të pusi, një djallë ishte i fuqishëm, edhe nuk pa dhenë qera e hekiat, rasit e gurit e pitën dhe në të uj edhe erdhëm. Tha shkoni, thirë në një qatë gjallin të shofë. Shkoj një në qikë me thirë, kur erdhë e pruni, tha o baba jemë, mere tha që gjallin le tjetë shërptur i jonë, se ishte i fuqishëm një, po e ishte edhe besnik. Po i me qyshe more vesh që ishte besnik, thot pite lumi, kur erdhëm të kënena, pite pusi, kur erdhëm të kënena, nuk um la mu me hesë për mu me hesë për para po a dul me hecë për para, mu më tha, ne për mas. Pse? Për nga Allahut, ka pas qef me ullë qiqimin, më smekshirën, qikën e hujsh, ka nuk e ka një qasë, nuk e ka kur gjonë. Kur e murë vesh këtë cilësi, shuaj bja lehi selam, shka i tha? Allahut dhul gjelal e ka përmendit dhe thot në Kur'an këtë qështje. Kale, inni uridu, en, en kiha ke ihda bënetej hatej. Tha o ti mus, unë e po du me ta martu njonën për qitinve dy qikave. Zgjede, që dhe në dush. Njonën për të diave po du me ta dhonë. Edhe dhjetë më të regjimi e ka martu njonën. Kush për nga merë i Allahot. Kure pasja po është djallë me vend, po du me të bon vëndër. Për këtë arsye nuk është marë. Se të shqiptarët është marë, po me fe nuk është marë, nëse e shëf që dikun është da një djallë i mirë, ose mi thonë vetë, ose më thon pir anash, ose më ja çudan i lajm. Ej, unë të kisha pranuar ti me të bëvë vëndër, nëse ti pranon më bëvë bon mik me mua. Pse? Për atë arsye sa në pyetje një njeri i cili e don Allahun edhe e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye njerëzit më të mbyjnë histori islame, sikur shka ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe sikur shka ka qenë Omeri radiallahu anhu. Om Omerit radiallahu anhu, kërë ka bon qika për martes, ka shkuja ka propozu mas për herë kujna, Othmanit radiallahu anhu, ka thonë në falë, a ma këshire gjojnë da një dhondër matë mirë. E matë mirë se Othmanit kush ashtë? Ebu Bekri, ja ka propozu Ebu Bekrit ka thonë nuk i ka më rejnë. mirë se Ebu Bekri kush, pegamerit, sallallahu aleyhi ve sellem. Ja ka propozu vajzën e vetë kujna pegamerit, sallallahu aleyhi ve edhe e ka martu kush, pegamerit, sallallahu aleyhi ve Othmani, radiallahu anhu, kër i ka bën vajza për martes, ja ka propozu Abdullaj bën Mesudit, lecësit matë mirë në mesin e sahabëve të Kur'anit, edhe i ka bën dhondër. Po ashtu të regohet për ka, për njënin prej ulemave i cili e ka pas emnin Sejid i bën Musejjeb. Ka ardhja ha? ka lipë qikën Khalifja i Ha? Khalifja, Pse e ka pas qikën e menqme edhe e ka pas qikën e zoja si ja ka dhon. Kujna ja ka dhon, ja ka dhon një nxënës i vet, i cili ka qenë më i zellshëm i pinxoncave, si ja ka këshirën mallin as pasunin, për ja ka këshirën dinin edhe ahlakin. Për këtë arsye dietar të Islam thotë, nëse vjen me tali vajzën një koprac, bëhil, cici, mos ja e, pse mos ja e? Se koprati edhe vetin e vet nuk e don, e jo çetërkan. Për këtë çështje, ka plot gjona të cilat po na mëson dini jon i madh islam. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njëna prej grave të asaj kohe, e cila e ka pas emrin Fatime ibn Qais, binti Qais. Ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë oj dashmi Zotit, janë të mlipën dy burra. Për cilin tipna? Thot kush janë ato dy burra? Thot i pari është Muawija ibn Sufjan, edhe i dyti është Ebu Gjehmi. Ka thonë për sallallahu aleyhu e sellem Muavija ashtë bërë i mirë por nuk ka mundësi me të majtë Se s'ka pasë gjënoj Ndërsa Gjehmi nuk ja hek shkopin grave Ashtë i shtirë shumë E thotë kisha propozu Me martu Usame i bën Edhe kjo sahabesh E marton Usame i bën Me rekomandimin e për sallallahu aleyhu e sellem E thotë mdullë hajrë që e ngoa për nga merin sallallahu alehu e sellem. Për këta syje ka dhe njëherë, me ngu dhe një njerit të menqëm, e mos svolmi për Resulullohi sallallahu alehu e sellem. Tanë jetëa kam e të shku mirë, ama kërë ngonë një njerit keqë, masën e pinë fillim mo nuk ja ashe hajrin. Për këtë syje, kur shkun edhe e vetën Hasan El Basriën, tha njoni, o ti Hasan, janë të malip qikën shumë veta, kujnë ati ap, apë, tha Hasan Elbasria, je pja qatina shka ashti devotshu, nëse e don, kam e ta nderu qikët, po nëse nuk e don, bile azap nuk ta ban, pse, sa ashti devotshu, Amba qa i shka nuk ashti devotshu, nëse nuk e don, ja vënon azapin, e ma se ne qka, valla së ne ti qika shkoj vetë, po normal qika shku se, ja ke vënu azapin, e ku të sasin për mikri, kur kush nuk nëjnë, edhe thot, u ban shka u banu, për shket e bab Me na mbrojtë vajzat tona, lusë Allah dhul gjelal, me na i banë asip që me na dhanë njerëzi të mirë me të cilët do të mujna me komunikua edhe do të mujna me qu jetë me ta. Lusë Allah dhul gjelal, me na i përmisue gjendjen dhe mos me na banë prej atyreve që ka pastaj e krujna kokën. Lusë Allah dhul gjelal, me i drejtu familjet e tona dhe me na mbrojtën pe këtinve që mendurive të fundit të cilat non stop për i ndëgjojna në për rjetës sociale dhe në për media. Lusë Allahun dhul gjelal me ne përmisu gjendjen edhe familjet, se ku ka familjet shnosh, ka edhe ardhëmërit shnosh. Po që ati ku familja prishet, do të prishet edhe gjdo gjanë ka vjen mamas. E ku lu ka u li hadha, vastakurullahi li u alekum, wa akhiru davana, enil hamdulillahi, rabbil alemin.